Tërmeti 29 të tori të këti viti mund të gishtë e shkaktuar tragedin në këtë palat në lagjën e re të bulqizës. Prej më shumë se një vitje, i është shpalur i pabanueshëm nga instituti i ndërtimit. Por, pavarësisht këti vendimi, rrëth 20 familje jetojnë gjdo ditë mes rezikut për jetën e tyre. Bashkja i bulqizës pak muaj më pari ka paralajmëruar banorët që të dalin nga aty, por ata nuk i ambindur këti urdri, dërsa bashkia nuk ka bërë asgjën më shumë. Vetë banorët thonë se janë të rezikuar, por nuk mund të lënë shtëpit tyre pa një vendim të qartë të bashkis. Jemi shumë të rezikuar në këtë polat. Ka hikë gjithë 25 një tim e polatit është anu komplet, në së pëstu, pa të mbu një shëritim para 3-4-5 mësh, u hështë prapë nuk këtë i së shfarë. Po një erë këshu në pa të më thonë, dilimi shira, para 3-4 mësh. Po së kimi ku të se nuk ka arë një urdhë një sakë që të, si përra, të vëpërë, ata dë Disa dit më parë, problemin e ngriti dhe prefekti qarku të dibërës, i cili tha se bashkia duhet të bëjë gjithë shka që ata familje të mos jetojnë më aty.